Mëngjesi i kësaj të njëjtë në Tiranë nisi me së shtënar me, kjo në zonën e njohur si Don Bosco. Makina 42 vjeçar Ludor Selfi, me të cilën po lëvizte u qellua me armë zjarri nga një person që po ecte në këmbë. Babai 42 vjeçarit ka thënë se nuk kanë pasur asnjëherë probleme, nuk i kemi rënë askujt në qafë, nuk e di pse na ka ardhur kjo gjë, është prehur ai. Nga ana tjetër ka treguar se në ato mjet kanë qenë dy djemtë e tij, dhe jo vetëm 42 vjeçari. Siç u raportuar fillimisht, një banesë jo vetëm larg vendit ku u qellua me 6 plumba pistolete është kontrolluar nga policia. Borime pranë policisë bëjmë dije se nuk është konstatuar asgjë, edhe pse lindë dyshime se mund të fshihe autori apo edhe arma e krimit. Për gjurmimin dhe lokalizimin e tij vijon kryqëria e zonës dhe kamerave të sigurisë.